أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Përkthimi i këtij ajeti është: janë ata të cilët po t'i forcojmë në tokë, do të falin namazin, do të japin zekatin, do të urdhrojnë për mirësi dhe do të ndalojnë nga e keqja. Tek Allahu është fundi i çështjeve. Në këtë ajet Allahu i Madhrishëm i tërhoqi vëmendjen besimtarve që besimtarët e vërtet janë ata të cilët pasi forcohen në tokë, pasi gëzojnë paqe, pasi u përmirësohet gjendja, kur atyre u jepet mundësia që të adhurojnë lirisht Allahun, atëherë nuk kthehen për të përqendruar në përmbushjen e dëshirave personale, por përqendrohen në kryerjen e namazit, në kryerjen e detyrimeve të tyre, në kryerjen në gjallërimin e xhamive, në kryerjen e detyrave të tyre ndaj njerëzimit, në sakrificën e tyre përmes pasurisë ndaj të varfërit, në përhapjen e mesazhit të Islamit. Ata angazhohen në përhapjen e fesë së Allahut me pasuritë e tyre, duke i pastruar kështu pasurinë, dhe edhe të tjerët nxisin për të bërë vepra të mira dhe për të përmbushur detyrimet që kanë ata ndaj njerëzimit, dhe gjithashtu edhe veten e ndalojnë nga e keqja, edhe të tjerët ndalojnë nga një gjë e tillë. Dhe nga që të gjitha këto ata bëjnë vetëm për shkak të druajtjes ndaj Zotit, vetëm për shkak të përmbushjes së porosive të Zotit, për këtë arsye Allahu i Madhrishëm gjithashtu sjell rezultate më pozitive të punëve të tyre, sepse fundi i çdo çështjeje është tek Zoti i Madhrishëm. Prandaj
një punë, një vepër bëhet me udhëzimin e Zotit, duke pasur besim dhe drujtje ndaj tij, fundi i saj padyshim do të jetë mbar. Në qoftë se çdo kush nga ne do ta kuptojë këtë gjë parimore, ne do të vijojmë të tërheqim bekimet e Zotit. Ju në Mehdi Abad këtu keni ndërtuar një xhami dhe po ashtu në ditët që lam pas kemi inauguruar xhami në Fulda dhe në Gizën. Xhamati i Gjermanisë ka ndërmarrë projektin e ndërtimit të 100 xhamive dhe me bekimin e Zotit po gëzojnë këtë mundësi dhe padyshim antarët e xhamatit po japin sakrifica financiare për këtë projekt vetëm që ta përmbushim porosinë e Allahut për ta ngritur standardin e adhurimit ndaj tij. Duke ardhur këtu nga Pakistani, pra ata që kanë mërgur nga Pakistani dhe erdhën këtu, Zoti u ka ndryshuar, u ka përmirësuar gjendjen financiare, gjendjen ekonomike. Kjo gjithë ne duhet të na tërheqë vëmendjen tek fakti që ne duhet të sakrifikojmë në rrugën e Zotit dhe duhet të ndërtojmë shtëpitë e tij ku ne mund të mblidhemi dhe ta ngrejmë namazin, të lartësojmë namazin, të falim namazin me xhamat, ku ne të krijojmë atë emocion në namazet tona që na sjell më pranë Zotit, ku ne lirisht të përmbushim detyrimet që kemi ndaj Zotit. Në Pakistan ne nuk kemi lirinë fetare. Aty ligji i vendit nuk na lejon që ne të ndërtojmë xhami. Nuk na lejon që ne të adhurojmë lirisht Zotin e Madhërisëm. Pra kështu nuk kemi të drejtë të përmbushim detyrimet që kemi ndaj Allahut. Por këtu ne pikërisht për ta përmbushur këtë detyrim që kemi, po ndërtojmë xhami. Dhe Zoti i Madhërisëm na ka bekuar edhe financiarisht, edhe ekonomikisht. Çdo kush duhet ta mendojë këtë gjë mes nesh. Dhe për këtë arsye duhet të përpiqemi edhe do të vijojmë të përpiqemi për të përmbushur detyrimet që kemi edhe ndaj krijesave të Zotit. Ne kemi bërë bejtin e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam në mënyrë që të përmirësojmë gjendjen tonë morale dhe shpirtërore. Atëherë këto xhami që po ndërtojmë duhet të na japin më shumë vëmendje dhe më shumë forcë për ta realizuar këtë detyrë. Ky duhet të jetë mendimi që duhet të veprojë mbrapa këtij projekti, edhe përpjekja e palodhur në realizimin e këtij projekti. Çdo ahmedian që e banon në këto vende ta ketë parasysh këtë gjë edhe ta provojë me veprën e tij. Përndryshe, ndërtimi i xhamive nuk ka asnjë dobi. Çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh se qëllimi i tij nuk përmbushet vetëm me ndërtimin e xhamive. Madje përmbushet atëherë kur ai, duke qenë tërësisht i sinqert, i kushtohet adhurimit të Zotit të Madhërisëm dhe lartëson namazin e tij, merr pjesë vjen në xhami për të marrë pjesë në namazet me xhamat, përqendrohet në namaz duke adhuruar Zotin e Madhërisëm. Nëse i largohet vëmendja, menjëherë e risjell vëmendjen për t'ju përkushtuar përsëri Zotit të Madhërisëm. Në qoftë se do ta kuptojmë këtë realitet, se në namaz ne kemi mundësi të bisedojmë me Zotin e Madhërisëm dhe jo thjesht të bëjmë ushtrime edhe të themi fjalë
në gjuhën arabe, por duhet të diskutojmë edhe në gjuhën tonë. Ne duhet përpiqemi të ngrejmë namaze të tilla që na mundsojnë takimin me Zotin. Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam, duke përmendur atributet e besimtarit që ka takva, që ka drojë ndaj Zotit, thot që ata falin namazin, ata e lartësojnë namazin. Pra, besimtari me të gjitha mundësitë e tij përpiqet ta ngrejë, ta lartësojë namazin, domethënë atij her pas here i bie namazi. Mesihu premtuar Islam vion, besimtari që ka takva gjithmonë ka drojë ndaj Zotit dhe lartëson namazin e tij. E mban namazin e tij të gjallë. Në këtë punë ai has vështirësi të ndryshme që janë si për shembull mendimet që ja largojnë vëmendjen ndaj Allahut. Këto mendime personale që ja largojnë vëmendjen, pikërisht këto ja rrezojnë namazin. Dhe puna e besimtarit është që ai përsëri ta lartësojë atë, ta ngrejë atë. Në qoftë se ai ka takva në zemër, thot Mesihu premtuar selam, një besimtar i vërtet, edhe në këtë dy luftim të nefsit e lartëson namazin, pavarësisht se i bie vazhdimisht namazi, ai përsëri vazhdimisht e lartëson atë. Është pikërisht takvaja që i kërkon atij një përpjekje të tillë. Andaj edhe ne vazhdimisht duhet ta sjellim vëmendjen tonë tek Allahu duke falur namazin. Mesihu premtuar selam thotë që ai bën gjithçka, bën edhe përpjekje artificiale dhe përpjekje natyrale për ta ngritur namazin. Në qoftë se ai do të jetë i qëndrueshëm në këtë përpjekje, duke synuar se do të arrijë standardin më të lartë të namazit të tij, atëherë vjen një moment, një kohë kur Zoti i Madhrishëm e udhëzon përmes komunikimit të tij me të. Më pas Mesihu premtuar selam e sqaron fjalën udhëzim, duke thënë se çfarë është udhëzimi. Thot, ajo është një gjendje kur njeriu nuk do ketë më nevojë të bëj përpjekje për ta lartësuar namazin. Ati më nuk i bie namazi. Pra, kjo pengesë nuk ekziston më. Përkundrazi, pasi e arrin udhëzimin, namazi i bëhet ushqimi i shpirtit të tij. Ashtu siç njeriu nuk rron dot pa ushqim, në të njëjtën mënyrë besimtari i tillë nuk jeton dot pa e mbajtur namazin. Mesihu premtuar selam thotë që ashtu siç buka e kësaj bote e mban njeriu në këtë tokë, në të njëjtën mënyrë namazi që është ushqimi i tij shpirtëror e mban jetën e tij shpirtërore. Dhe më pas Mesihu premtuar selam thotë që besimtari i tillë që këtë ushqim ai nuk e konsumon thjesht sa për ta mbajtur gjallë shpirtin, por edhe e shijon. Siç ne shijojmë ushqime të ndryshme, gjatë namazit atij jepet ajo kënaqësi që dikush e gëzon atëherë kur është shumë i etur dhe pin ujë të freskët, ujë të ftoftë. Edhe për këtë arsye, edhe besimtari i tillë e plotson namazin në atë mënyrë që ngihet tërësisht në shpirtin e tij. Pra, një njeri që është i etur, kur atij jepet ujë ftoft, sa shumë gëzohet, sa shumë kënaqet. E njëjta është gjendja e atij besimtari që e gjen udhëzimin prej Zotit dhe fal namazin. Mesihu premtuar selam jep edhe një shembull tjetër duke thënë që një i uritur që atij kur t'i japësh ushqim të shijshëm, sa shumë gëzohet.
i njëjti gëzim është i atij besimtari i cili e fal namazin nga kënaqësia dhe jo duke e kujtuar atë si një barr. Mesiu premtuar Islam ka dhënë edhe një shembull tjetër, duke thënë se për besimtarin e vërtet namazi është si një dehje. Pa atë ai nuk qetësohet dot, ashtu siç një pianet ose një që është i varur nga alkooli nuk gjen dot qetësi pa e konsumuar atë. Në të njëjtën mënyrë edhe namaz falsi ndjen një kënaqësi të rrallë duke falur namazin, edhe prandaj nuk e lë dot atë. Mesiu premtuar Islam thotë që nuk mund ta përshkruaj në fjalë kënaqësinë që fiton një namaz falës i vërtet. Ai shton që njeriu që ka takva kënaqet në namaz, prandaj namazin duhet ta falni duke e zbukuruar atë. Mesiu premtuar Islam thotë se namazi është rënja e të gjitha përparimeve, prandaj u tha namazi është mirazhi i besimtarit. Prandaj ne duhet ta ndërtojmë xhamit tona për ta falur një namaz të tillë. Dhe qëllimi pra i ndërtimeve të xhamive tona duhet të jetë ky, që ne të arrijmë këtë mirazh tonin, sepse ky është ai kriter që na çon drejt Zotit, që na mundson komunikimin me të. Prandaj nuk duhet të mërzitemi se si mund ta arrijmë këtë gjendje, këtë standard. Me përpjekje të vazhdueshme Zoti patjetër ja mundson njeriu këtë gjendje. Shumë njerëz më shkruajnë, më pyesin dhe thonë se nuk përqendrohemi dot në namaz. Cili është ilaçi? Ilaçi është pikërisht përpjekja e vazhdueshme. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam gjithashtu u pyet dikur nga dikush që ai tha që po bëhem sikur nuk po gjej kënaqësinë në namaz. Pra dikush e pyeti Mesiun e premtuar Islam, edhe po rri shumë i shqetësuar, sepse e kishte shijuar një herë namazin edhe nuk kishte më atë. Tha, më kot më vinë mendime të këqija, edhe pavarësisht se po i përpiqem t'i largoj, por nuk po i largoj dot. Çfarë duhet të bëj? Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ju përgjigj, edhe kjo tha, bekim dhe mirësia e Zotit të Madhërisëm që njeriu nuk pushtohet nga mendime të tilla. Pra atij lindnin mendime dhe nga që kishte merak që duhet t'i largoje, Mesiu premtuar Islam thotë se edhe kjo është nga mëshira e Zotit. Pra kur është një gjendje kur njeriu përpiqet, se pari e ndjen se është në një situatë të dobët, edhe Mesiu premtuar Islam thotë se edhe kjo është mirësia e Zotit. Edhe Zoti i Madhërisëm aq i mëshirshëm saqë edhe për këtë ai e shpërblen njeriu. Edhe Mesiu premtuar Islam vijon, ndërsa ai që është në nefsin amara, ai as nuk e ka iden se është i zhytur në mëkate. Është pikërisht nefsi levama i cili e qorton besimtarin kur ai gabon. Dhe kjo gjendje vjen me mirësinë e Allahut. Kur njeriu shkundet, edhe për këtë arsye Zoti i Madhërisëm edhe për këtë e shpërblen. Edhe njeriu i tillë vazhdimisht pendohet. Një njeri i tillë, thot Mesiu premtuar Islam, nuk është sklav i nefsit të vet. Kështu që Mesiu premtuar Islam ju përgjigj që nuk është në një problem. Edhe sikur të keni këtë problem, edhe ju luftojni atë, atëherë jeni duke marrë shpërblimin prej Zotit. Edhe kjo, thot Mesiu premtuar Islam, është edhe e nevojshme. Edhe nuk duhet të dëshpëroheni nga kjo gjendje, sepse ka shumë shpërblime në këtë gjendje, derisa Zoti vetë zbret dritën e tij. Vjen një moment kur zbret drita e tij dhe mëshira e tij dhe njeriu njeriu i shuhet zjarri i mëkateve, vetëm se i duhet që ai nuk duhet të ngastësohet, nuk duhet të lodhet,
në sejdë i tha Mesihut ibn Islam atij, lutu sa më shumë, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Dhe o i gjalli, o i përjetshmi, me mëshirën tënde të përgjërohem. Dhe madje pastaj tha, por mbani mend, nxitimi është i rrezikshëm. Në Islam, njeriu duhet të jetë trim. Ai që tregon nxitimin nuk është trim. Pas një përpjekje të gjatë, përfundimisht besimtari fiton. Kjo është ajo gjë parimore që ne duhet ta kemi parasysh, që nuk duhet të nxitohemi. Dhe me një qëndrueshmëri duhet të përmbahemi Zotit të Madhërisëm, duhet qëndrojmë të përkulur para Tij. Edhe një ditë patjetër djalli do të dorëzohet, edhe do ta shpall humbjen e tij dhe do largohet. Por në qoftë se ne tregojmë të nxituar dhe heqim dorë nga namazi, në atë moment jemi në prangat e në thetrat e djallit. Shpesh ndodhin gjëra të tilla, njerëz të tillë që largohen nxitimsi, hyn nxitimsin e besim edhe largohen po ashtu. Gjithashtu duhet të kemi parasysh që ne lutjet nuk duhet t'i kemi vetëm për çështjet materiale, por lutjet duhet të jenë për të pasur afrimin me Zotin, që të kemi pëlqimin e Tij. Dhe atëherë Zoti i Madhërisëm ja plotëson edhe çështjet materiale. Prandaj ka disa metoda për t'u lutur Zotit të Madhërisëm dhe ne ato duhet t'i ndjekim. Si mundet që Zoti i Madhërisëm nga njëra anë na thot ud'uni astajib lakum, më thërrisni mua, unë do t'ju përgjigjem. Edhe nga ana tjetër robi i lutet dhe ai të mos i kthejë në një përgjigje dhe as të mos e dëgjoj atë. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam, duke shpjeguar këtë temë, thot: namazi ka lutje dhe salavate, por juve nuk është ndaluar që të bëni edhe lutjet edhe në gjuhën tuaj. Zoti urdhëron që namazi është ai që ka përgjërim, që ka emocion. Prandaj ju duhet ta krijoni këtë gjë në namazin tuaj. Duhet ta zbusni zemrën tuaj në mënyrë që ajo të ndjej frikë ndaj Zotit dhe të qëndrojë përpara Zotit. Të këtillve Zoti u afal mëkatet. Prandaj tha innal hasanati yudhibna as-sayyiati, që mirësit i largojnë të këqijat. Pra thot këtu mirësit nënkuptojnë namazi. Dhe emocionin dhe përgjërimin juve do t'i keni kur do të bëni dua, do bëni lutje në gjuhën tuaj. Kur do ta kuptoni se çfarë po i luteni Zotit. Prandaj tha Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam, lutuni në gjuhën tuaj. Më pas ai tha, ato lutje që Allahu i Madhërisëm ka mësuar, edhe ato janë shumë të domosdoshme, dhe lutja më e mirë prej tyre është El Fatihaja, sepse është e përkryer. Në surën El Fatiha, Allahu i Madhërisëm na mësoi një lutje, Ihdinas siratal mustaqim. Edhe kuptimi dhe domethënia e tyre është shumë e gjerë. Duke sqaruar këtë, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thot që kur bujku e kupton edhe mëson profesionin e tij siç duhet, do të thotë që ai e ka arritur sirati mustaqim në bujqësi. Pra kur ai mëson se kur duhet të spërkas, kur duhet të krasit dhe kur duhet të bëj punimet e tjera,
Mesiu premtuar Islam thotë që ai në profesionin e tij ka arritur sirati mustaqimin. Për në të njëjtën mënyrë ju duhet të kërkoni sirati mustaqim në rrugën e Zotit. Edhe lutuni atij që o Zot, unë jam mëkatar, unë jam i këputur, më ndihmo, sepse Mesiu premtuar Islam thotë që të gjitha nevojat, qofshin të vogla, qofshin të mëdha, kërkojini vetëm Zotit, sepse ai ju a jep. Më i miri dhe më i pastri është ai që lutet më shumëti atij. Edhe një lypes në qoftë se shkon edhe tek dikush që është kurnaci më i madh, edhe ai në qoftë se shikon vazhdimisht lypsin te dera, diçka ja jep. Kurse Zoti i Madhrishëm është më bujari se kushdo tjetër. Si mund ta refuzojë lutsin e vet ai? Prandaj Zoti i Madhrishëm tha: "Ud'uni astajib lakum." Mos rrisni mua, unë do t'ju përgjigjem. Edhe vet namazi ndryshe është lutje. Edhe më pas tha: "Wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an." Kur robi im të pyet rreth meje, unë jam shumë afër. Unë i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet. Hazret Mesiu premtuar Islam vijon. Disa njerëz dyshojnë në qenien e Zotit. Kurse Zoti i Madhrishëm thot, shenja e ekzistencës time është që kur të më thërrisni mua, edhe unë do t'ju sëras juve, edhe unë do t'ju përgjigjem juve, edhe do t'ju kujtoj. Njerëzit thonë se kemi thirrur shumë, edhe ai nuk përgjigjet. Atëherë Mesiu premtuar Islam thot që shikoni, ju qëndroni në një vend edhe thirrni dikë që është shumë larg. Dhe largësia është faktori që nuk e arrini ta dëgjoni zërin, ose veshët tuaja kanë problem që ju nuk e arrini ta dëgjoni. Kur ai ju përgjigjet nga larg, ju për shkak të largësisë dhe për shkak të shurdhimit ose dobësisë së veshjeve, ju nuk e arrini të dëgjoni përgjigjen e tij. Prandaj, për sa kohë ekzistojnë këto dy probleme, nuk do ta dëgjoni dot përgjigjen e tij. Prandaj duhet ta largoni largësinë që keni mes jush dhe atij, dhe gjithashtu duhet ta rregulloni edhe veshjet tuaja, që ta dëgjoni zërin e tij. Që kur është krijuar toka deri më sot, është dëshmuar ky fakt që Zoti i Madhrishëm ka komunikuar me robrit e tij të veçantë, dhe po të mos ishte kjo, nuk mund ta kishim as një shenjë të ekzistencës së tij. Po të mos ishte kështu, me kalimin e kohës do të zhduke fjala dhe kujtesa për ekzistencën e Zotit. Prandaj argumenti më i mirë për ekzistencën e Zotit është pikërisht ky, dhe mjeti më i mirë është pikërisht ky, që ne ta dëgjojmë zërin e tij, ose ta shohim ose ta dëgjojmë zërin. Në këtë kohë, në fakt, komunikimi me Zotin është i barabartë me të shikuarit e tij. Derisa kemi pengesa në rrugë, nuk mund ta dëgjojmë dot atë. Kur do të largohet kjo pengesë që është në mes, atëherë mund ta dëgjojmë. Prandaj duhet përpiqemi që t'i largojmë këto pengesa që kemi në mes. Edhe ky është premtimi i Zotit që ai që vjen me sinqeritet tek unë, sot Zoti, duke kuptuar qenien time, edhe unë do t'i afrohem atij, do të shkoj tek ai. Këtë e ka treguar edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në një hadith kutsi, se Zoti thotë që kur robi më afrohet një hap, unë do të shkoj tek ai 2 hapa. Kur ai vjen duke ecur tek unë do të shkoj duke vrapuar tek ai. Prandaj, nëse ka dobësi, dobësia qëndron te ne. Ne kemi nevojë të shkojmë drejt Zotit.
Ne kemi nevojë të kërkojmë rrugët e tij. Edhe për këtë kemi nevojë për ndihmën e tij. Ne që pretendojmë të kemi pranuar Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, është e nevojshme për ne që të bëjmë përpjekjet maksimale për t'ju afruar Zotit. Dhe ta përmbushim vetëm një porosi të Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam që ndërtoni xhami, sepse xhamia ju jep emrin, nuk mjafton. Na duhet edhe përmbushja e përpjekjeve të tjera, edhe ndihma e Zotit. Kur bashkë me përpjekjet do ta kemi ndihmën e Zotit, atëherë do të kemi sukses. Duke treguar këtë gjë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: mbani mend, deklarata juaj e pendimit gjatë betit ka një bekim, edhe më pas në qoftë se do të keni edhe kushtin që do të jepni përparësi besimit mbi botin, atëherë do të përparoni edhe shpirtërisht. Pra bashkë me bejtin duhet të zotojeni se do të jepni përparësi besimit mbi botën. Por kjo nuk është thjesht në kontrollin tuaj, por ju duhet ndihma e Zotit. Ndihma e Zotit është domosdoshmëri, siç ai e tha vet: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ata që përpiqen për rrugët tona, ne patjetër u tregojmë rrugën tonë. Ashtu siç fara që mbillet edhe pas mbjelljes në qoftë se nuk bëhet përpjekje të tjera, ajo ka shumë mundësi të shkojë kot. Pra kur bujku ose njeriu e mbjell farën edhe më pas nuk kujdeset, nuk shikon rezultate pozitive. Madje ajo farë zhduket në të njëjtën mënyrë. Edhe ju në qoftë se nuk do të ambani mend këtë zotim çdo ditë që do të jepni përparësi besimit mbi botën, dhe nëse nuk do të luteni që o Zot na ndihmo, nuk mund të gëzoni dot bekimin e Zotit. Edhe pa ndihmën e Zotit, ju nuk mund të keni përmirësimin dhe ndryshimin në veten tuaj. Thot Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam. Ai thot që vjedhsi, kusari dhe gjithë mëkatarët e tjerë nuk janë në çdo kohë në të njëjtën gjendje. Edhe ata përmirësohen. Edhe ata nganjëherë pendohen. Kjo tregon që vetë në karakterin e njeriu, në shpirtin e tij, ai anon tek mirësia. Për këtë arsye Zoti na porositi të themi El Fatiha në namazet tona të 5 vakteve, ku na obligoi të bëjmë duan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Mesiu premtuar Islam thotë që këtu kemi dy shenja që në çdo punë të mirë duhet të bëjmë përpjekjet maksimale, duke shfrytzuar të gjitha aftësitë që Zoti na ka dhuruar neve. Fjala na'budu, pra vetëm ty të adhurojmë, është ajo që e tregon këtë pikë. Sepse ai që nuk përpiqet, ai që nuk i përdor të gjitha aftësitë e tij, nuk mund të ketë sukses, si një bujk i cili kur mbjell farat, nëse nuk përpiqet, nuk mund të pres të vjelat. Kjo është praktika e Allahut. Nëse ata që mbjellin vetëm farën dhe më pas thjesht luten edhe nuk përpiqen, nuk lëvrojnë tokën, nuk e pastrojnë barat këqija, nuk e shikojnë suksesin. Një bujk që përpiqet maksimalisht, bën të gjitha hizmetet, patjetër shikon suksesin. Një tjetër bujk që mbjell farën, por nuk bën gjitha përpjekjet, ai natyrisht do të shikojë një rezultat më pak pozitiv se sa i pari. Në të njëjtën mënyrë janë punët në besim. Po
te këta njerëz ka njerëz të mirë, ka hipokrit, ka të ligë, po prej tyre dalin njerëz më të mëdhenj. Pse? Sepse ndryshon metoda e punës tyre. Pra, nga mesi njerëzve dalin njerëz të niveleve të ndryshme. Disa njerëz për 40 vjet, thot Mesihut Islam, falin namazin, por edhe pas asaj janë sikur të ishin në ditën e parë të tyre, sepse nuk gëzojnë ndonjë ndryshim. 30 ditë agjërimi nuk u sjellin ndonjë ndryshim. Përsëri janë në të njëjtën pikë ku ishin nisur. Shumë njerëz thonë se ne jemi shumë njerëzit me takva dhe nuk gëzojmë ndihmën e Zotit. Falim shumë namaze, por nuk e kemi parë ndonjëherë ndihmën e Zotit. Arsyeja është që adhurimi është thjesht zakonor dhe nuk kërkojnë mëkatet e tyre dhe nuk marrin nismën për t'i larguar ato, nuk kanë etje për pendesën e sinqert. Kur njeriu analizon mëkatet e tij, atëherë do të ketë etje për pendesën e sinqert. Thot Mesiu premtuar selam, për këtë arsye ata gjithnjë janë vetëm në hapin e parë dhe njerëzit e tillë janë të ngjashëm me shtazët. Edhe pikërisht për namazet e tilla, Zoti i Madhërisëm thot që sjellin mallkimin e Zotit dhe veprat e atyre njerëzve Zoti va përplas në fytyrë. Namazi është si një recetë. Kur një njeri përdor një recetë për ditë të tëra dhe ai nuk përmirësohet, atëherë i sëmuri kupton që kjo recetë nuk është për mua, nuk është e dobishme për mua. Në të njëjtën mënyrë, njerëzit shpirtëror mendojnë që kur shikojnë që nuk ka përmirësim, atëherë ndryshojnë metodën. Pra, edhe ne nëse shikojmë që nuk po na pranohet lutja, duhet të përpiqemi të mendojmë se cila është arsyeja. Ibadeti është ai që të sjellë afrimin me Zotin, duke treguar realitetin e namazit. Mesiu premtuar selam thotë që namazi në të vërtetë është lutja. Çdo fjalë e tij shënjon një lutje. Nëse nuk gjeni kënaqësi në namaz, atëherë duhet prisni ndëshkimin, sepse një njeri që nuk lutet, ai vetëm se i afrohet ndëshkimit. Një autoritar i kërkon njerëzve, hajdeni tek unë ju laj brengat, unë ju largoj brengat dhe unë ju laj borxhet, unë jam shumë i mëshirshëm, unë i ndihmoj të varfrit, por një njeri që i ka këto probleme kalon pranë tij dhe nuk i kushton vëmendje thirrjes së tij, atëherë pra as nuk i kërkon ndihmë, edhe pse i ka të gjitha probleme, çfarë do të ndodh me të? Ai natyrisht që do të shkatërrohet. E njëjta gjë është edhe me Zotin. Zoti gjithnjë është i gatshëm për t'i dhënë rehati robit, me kush që robi t'i kërkojë atij, robi t'i afrohet atij. Për pranimin e lutjes është e nevojshme që ai duhet të heqë dorë nga rebelimi dhe të bëj lutje me shumë forcë, sepse ashtu siç një gur kur përplaset me gurin tjetër, del një shkëndi. Kur do ta kemi këtë gjendje që edhe lutjet tona, edhe veprat tona të jenë vetëm për të arritur pëlqimin e Zotit, atëherë edhe Zoti i Madhërisëm vazhdimisht frikrat tona do t'i kthejë në siguri dhe paqe. Gjithmonë mbani mend, gjithçka që kemi fituar duke ardhur këtu, e kemi fituar për shkak të bekimit të Zotit. Edhe kjo do të shtohet po me bekimin e tij. Prandaj është e nevojshme që ne ti përkushtohemi adhurimit të Zotit dhe përmbushjes së detyrimeve që kemi ndaj krijesave të tij. Ju vetë mund të bëni analizën tuaj se deri në çfarë mënyre, deri në çfarë standardi po përpiqeni
për ta lartësuar namazin tuaj. Deri sa keni arritur të krijoni kontakt me Zotin, secili prej jush mund ta analizojë. Sa vepra, punët e kësaj bote janë pengesë, janë bërë pengesa në namazet tuaja. Duhet ta kemi parasysh thënien e profetit sallallahu alaihi wasallam që ajo që dallon kufrin me besimin është lënia e namazit, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kjo thënie duhet të na shkund. Besimtari është ai i cili është i përpikt në namazet e tij. Përndryshe nuk ka dallim mes atij dhe një tjetri që është mohues. Zoti nuk sa vetëm që falni namazet, por të falni namazet me xhamat. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha që namazi me xhamat ka 25 herë ose diku tjetër 27 herë më shumë shpërblime se namazet që falin vetëm. Në qoftë se prap ne nuk përkushtohemi, atëherë është fatkeqësia jonë. Prandaj, nëse ne kemi ndërtuar xhami, atëherë kemi nevojë edhe të përmbushim kërkesat e ndërtimit të xhamive. Kemi nevojë të ngrejmë standardin e adhurimit, kemi nevojë të përkushtohemi edhe në sakrificat financiare. Kemi nevojë të bëjmë vetë sa më shumë vepra të mira, edhe t'i këshillojmë edhe të tjerët të bëjnë të tilla veprat. Kemi nevojë që edhe vetë të frenohemi nga të këqijat, edhe të ruhemi nga kjo shoqëri që shikojmë këtu, edhe po të bëjmë edhe të tjerët të veprojnë kështu. Përndryshe, bejti ynë është vetëm fjalë goje. Gjithnjë duhet ta kemi parasysh thënien e Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam, në të cilën ai thotë: "Bëhuni të tillë që synimet tuaja të jenë synimet e Zotit. Ju gjithë pëlqimin tuaj të keni në pëlqimin e Zotit. Gjithçka juaja të bëhet e Atij." Kjo quhet pastërti. Zoti i Madhërisëm asnjëherë nuk ndihmon dikë derisa nuk shikon që vullneti i atij njeriu është bërë vullneti i Zotit. Unë asnjëherë nuk gëzohem nga numri i madh i antarëve, thot Mesihu ibn Islam, dhe në atë kohë antarët e xhamatit ishin rreth 400.000 ose edhe më shumë. Por Mesihu ibn Islam thot që xhamati i vërtet nuk quhet me numër, që bën thjesht bëjt duke dhënë dorë mbi dorë, por xhamati quhet atëherë kur edhe e zbaton realitetin edhe kuptimin e betimit, kuptimin e bejtit, kur njerëzit e atij xhamati pastrohen nga mëkatet, edhe kur dalin nga kthetrat e djallit, edhe përhumben, përqendrohen në kërkimin e Zotit dhe përmbushin detyrimet që kanë ndaj Allahut dhe ndaj krijesave të Tij, kur fitojnë një etje për të përhapur emrin e Tij dhe besimin dhe fenë e Tij, edhe të tërë bëhen të Zotit. Zoti thot: ju jeni humbës përveç atij që unë e udhëzoj. Ju të gjithë jeni të verbër përveç atij që unë i jep të aftësinë të parit. Ju të gjithë jeni të etur përveç atij që unë i jap pije. Është vetëm mëshira e Zotit që mbulon mëkatet tona. Në qoftë se ai e heq këtë mbulesë, ka mundësi që një njeri të mos e shikojë njeriu tjetër. Pra, e tillë është gjendja e njerëzve. Dhe vetëm mbulesa e Zotit është ajo, Sattar, domethënë është ai tributi i Zotit që ai mbulon mëkatet, është ajo që e mban njeriu në këmbë. Prandaj ai ka për detyrë gjithnjë të jetë në kërkim të Zotit, të lutet atij. Mbajini mend, në qoftë se ka një dallim në qoftë se nuk ka një dallim mes antarëve të xhamatit dhe mes njerëzve të tjerë, duhet të dini që Zoti nuk është fare fis apo i afërm i ynë, dhe ai nuk do të na nderojë, ai nuk do të na jap në një ndihmë të veçantë, derisa nuk ekziston një dallim mes nesh edhe të tjerëve. Nëse nuk ekziston dallimi mes neve dhe të tjerëve, mbi çfarë bazë Zoti do të na ndihmojë edhe do të poshtrojë armiqt. Pra, Zoti nuk është
nuk ka lidhje të afërme me dikë. Është ajo që thot Allahu në Kur'an, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Domethënë Allahu ua pranon vetëm atyre që kanë takva. Edhe për këtë arsye njerëzit që kanë takva heqin dorë nga gjërat dhe punët që janë kundër vullnetit të Zotit. Ata të cilët Mesiu premtuar Islam thot, prandaj edhe ju hiqni dorë nga dëshirat vetjake kur janë përballë Zotit. Disa janë të tillë që dëgjojnë nga një vesh edhe largojnë nga veshi tjetër dhe nuk lejojnë që fjala e mirë të rënjoset në zemrën e tyre. Le ta përmbani mend, Zoti është i vetë mjaftueshëm, derisa nuk bëni lutje të vazhdueshme me sinqeritet të plot, ai nuk dëgjon. Shikoni kur dikush ka cëmur fëmijën, sa shumë përpolitet, sa shumë mërzitet, në të njëjtën mënyrë, derisa ne nuk e sjellim këtë përpjekje dhe këtë sinqeritet në lutje, lutja është një punë e kotë. Siç Zoti i Madhërisëm tha, amman yujibul mustarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Domethënë, kush është ai përveç Zotit i cili dëgjon lutje dikujt që është shumë në vështirësi dhe hall, dhe ai me atë hall i lutet Zotit. Më pas Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që kur bëni përpjekjet për të përmirësuar veten, duhet të bëni përpjekjet për të përmirësuar edhe familjen, pra gruan dhe fëmijët. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që Zoti ndihmon ata të cilët gjithnjë kanë hapin përpara, edhe pikërisht të tillët kanë edhe fundin e mbar. Disa njerëz kanë një iniciativë të mirë dhe por pas një farë kohe stopohen, fundi i tyre nuk është i mbar. Prandaj Zoti i Madhërisëm mësoi këtë lutje, aslih li fi dhurriyati, ma përmirëso edhe familjen o Zoti im. Kështu që bashkë me lutje dhe përpjekjet për pastrimin e vetes, duhet të lutemi edhe për pastrimin dhe përmirësimin e fëmijëve dhe të gruas, sepse shumë sprova i vijnë njeriut për shkak të gruas edhe shumë të tjera i vijnë për shkak të fëmijëve. Shikoni, Hazret Ademi sprovën e parë e mori për shkak të gruas. Edhe Balami që ishte përballë Musait alayhis salam, edhe që u rrëzua prej Zotit, u rrëzua sepse gruaja e tij, siç mësohet nga Tevrati, një mbret i dha flori edhe për shkak të lakmisë ndaj asaj floriri, gruaja e tij i tha Balamit që të lutet për shkatrimin e Musait. Pra, kështu që duhet të lutemi për jo vetëm për veten tuaj, por edhe për familjen tonë, sepse përmes fëmijëve dhe përmes gruas vijnë shumë sprova që edhe Zoti të na ruaj, të na mbrojë nga ato sprova. Allahu na mundsoft që na të përmirësojmë gjendjen tonë, të sjellim ndryshime të pastra në veten tonë, të ngrejmë namazet, të lartësojmë namazet tona, të sakrifikojmë edhe financiarisht, të përsosim virtytet tona dhe bashkë me ndërtimin e xhamive ne të përhapim mesazhin e Islamit në çdo cep të botës, të frenohemi nga të këqijat edhe të tjerët të bëjmë të frenohen nga të këqijat, të porosisim për të mirat, edhe të tjerët të bëjmë që ata të hedhin hapa drejt mirësisë. Do të Allahu më mësoft të realizojmë këtë gjë. Do t'i tregoj disa të dhëna edhe të kësaj xhamie. Këtë tokë e kemi quajtur Mehdi Abad, kurse fshati quhet Nahe në Gjermani. Tani që është ndërtuar këtu një xhami, xhamati vendas është i vogël, edhe në fakt kjo tokë, kjo truall ishte tokë bujqësore që u ble në vitin 1989. Një pjesë ishte tokë bujqësore të cilën xhamati kishte dhënë me tender dikujt. Më përpara këtu kishte edhe, pra që kur ishte bler, kishte edhe një shtëpi si farmhouse, edhe morëm leje që aty ta përdornim si shtëpi misioni, edhe salla që ishte aty në dhanë leje që ta përdornim edhe si xhami, edhe gjithë kjo punë ishte realizuar vetëm me aksionet vullnetare. Kjo ndërtesë ka 2 kate,
edhe kishte një shtëpi për misionarin. Pastaj në 2010-ën bashkia ose komuna na quajti këtë tokë bujqësore si tokë të banueshme. Edhe kështu kemi hartuar 12 pra për 12 shtëpi, edhe gjithashtu morëm edhe leje të posaçme për të ndërtuar xhamin. Xhamati mbajti 2 shtëpi për vete, të tjerat i shiti. Edhe nga këto para në fakt kanë ardhur fondet me të cilën kemi marr edhe lejen edhe pastaj kemi ndërtuar edhe xhamin. Para 6 apo 7 vitesh kisha vënë kurthemelin e kësaj xhamie dhe tashmë kjo është kompletuar, ka 2 kate. Pjesa e ndërtuar është 350 metra katror, 210 namaz falës mund të falin namaz në këtë xhami. Kati i dytë është për burrat, ndërsa kati i parë është për gratë, ka edhe abdeshane për cilën kat. Gjithë shpenzimi 570.000 euro kushtoi për ndërtimin e kësaj xhamie. 200.000 euro kanë dhënë njerëzit vendas, pra antarët e xhamatit këtu që e banojnë, ndërsa pjesa tjetër është mbuluar nga projekti i 100 xhamive. Allahu ua ngrit mundësinë e sakrificave edhe i bekoft gjithë sakrifikuesit, u dhënë bereqet, dhe ne të arrim të përmbushim detyrën e ndërtimit të xhamisë më shumë se përpara. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.